Shtetet e Bashkuara të Amerikës, është kolegja jon Menada Zaimi nga Zëri i Amerikës që na bashkohet sonte për të na asistuar pak për shumësinë e zhvillimeve prende që ti kuptojmë më qartë dhe të jemi më koncis për ta vjuar më pas debatin. Besoj Menada na dëgjon. Menada, më mbrëma dhe mirë se vjen. Më mbrëma Alba. Atëherë, zëvendës presidentja Kamala Harris duke se ka konsoliduar me një shpejtësi të jashtëzakonshme të paktën në dukje dhe nga raportimet mbështetjen demokratëve, përfshihen dhe figurat kryesore të partisë për kandidaturën e saj për president që me gjas do të jetë përballë Donald Trump. Harris ka siguruar mbështetjen e qindra delegatëve të kuvendit dhe në informacionet tona 81 milion dollar. Çfarë ndodh tani pas kësaj? Konsolidimi nuk do të thotë gjithsesi një formalizim i kandidaturës. A ka më dyshje për Kamala Harris dhe çfarë me kandidaturat e tjera që gjithsesi janë shumë të përfolura orët e fundit dhe aty hyn edhe guvernator? Duket që zonja Harris, sikurse e tha dhe ju, ka arritur që të siguroj një mbështetje të gjerë në mesin e demokratëve, që dukshëm ishin përfshirë një situatë pasigurie, fillimisht pas thirrjeve për largimin e zotit Biden nga gara. Me sa duket demokratët po duan të projektojnë një kohezion dhe unitet publik tek publiku pas tërheqjes së zotit Biden nga gara, dhe zonja Harris ka gjithashtu dhe mbështetjen e donatorëve. Brenda 24 orëve të fundit, në fakt shuma ka shkuar në 100 milion dollar, duke vendosur një rekord të ri. Çfarë pritet të ndodhë, Alba? Ka një votim paraprak virtual të planifikuar, që ishte planifikuar të mbahej në javën e parë të muajit gusht përpara kuvendit kombëtar demokrat, gjatë të cilit pritet që zoti Biden të merrte emrimin si kandidat zyrtar i partisë. Por ky votim mund të shtyhet ose të anulohet. Nëse ai do të mbahet dhe në të nuk del ndonjë emër që mbështetet nga shumica, vendimi kalon kuvendit që do të mbahet në Chicago në 19 dhe 22 gusht. Nëse një kandidat siguron shumicën në këtë votim, pra virtual, çështja do të mbyllej aty, dhe deri tani, nisur nga panorama, duket se shansat më të mira i ka zonja Harris nëse do të zhvillojë potencialisht një votim virtual, pasi ajo ka dhe një numër të mjaftueshëm delegatësh që e mbështesin atë, rreth 1976 që i duhen që të marrë, le të themi, mundësinë për të qenë ajo kandidatja zyrtare e demokratëve. Por ajo çfarë do të na sqaroj edhe më shumë do të jetë komisioni rregullore i kuvendit që mblidhet nesër. Dhe ndoshta aty do të kemi edhe më shumë qartësi mbi këtë çështje. Sigurisht Fior Alba që ka, Alba ka edhe emra të tjerë që kanë qarkulluar, emrat demokratësh të shquar, janë përmendur kandidat mundshëm krah zonjës Harris edhe guvernator shtetës si Gretchen Whitmer nga Michigani, Josh Shapiro nga Pennsylvania, JB Pritzker nga Illinois, si Gavin Newsom nga Kalifornia, por Josh Shapiro dhe Gavin Newsom për shembull kanë mbështetur zonjën Harris që ditën e diel kur u njoftua dorëheqja e zotit Biden, dhe nga ana tjetër vetë zoti Biden shprehu mbështetjen e hapur për zonjën Harris. Megjithatë duhet thënë që deri në këtë moment që po flasim, Alba, asnjë prej këtyre kandidatëve nuk e ka shfaqur publikisht dëshirën e tij për të kandiduar, kështu që pritet të shohim në vazhdim. Ndoshta nëse do të kuptojmë edhe më shumë lidhur me çështjen e votimit virtual, nëse ai do të mbahet ose jo, ose do të kemi një kuvend të hapur. Çfarë do të thotë një kuvend i hapur? Që kandidatë të ndryshëm demokratë të mund të garojnë dhe të shohim se kush do të fitojë. Mesazheve në dukje ka disa praqje të tjera për t'u kapërcyer deri në formalizimin e kandidaturës së Harris. Gjithsesi Menada